Për të abegatuar emisionin ton, rënjët tona, kemi edhe artistin popullor, mjeshtrin e traditës, Zotri Selajdin Berisha. Përshëndetje, Zotri Selajdini, dhe mirë se ke ardhë në emisionin rënjët tona. Përshëndetje dhe për ju, e zonja shkurë të falenderit të ftesën. Ju, përveç se i punoni qiftelit, edhe i qëndisni ato, i zbukuroni ato. Po. Ndoshta nuk ishte e përshtatshme fjala qëndisje, po rrinë shumë bukur këto zbukurime tuaja. Sa ju merr kohë kjo? Po, qëndisja, si po thoni, ose zbukurimi merr kohë ball. Merr kohë gjatë, sepse bie fjala tash ta marrim shumë këtë sharki. Faktikisht, i bëhet një formë si kur gjerdan që është rreth e këtu, ashtu edhe kur të përfundohet. Po, ta... Po, mandej edhe shqiponja. Se shumë e bukur, po. Edhe shqiponja këtu. Kështu që... Të njënë që nuk ndikojnë, bje fjallat të tingu, në të zërje, të njyra, atjera. Mirë po, e ka estetikën edhe që i jibet vegles... Sigurisht i rritet vlera, se se në botë shumë ma e bukur. Ashtë. Shumë ma e bukur. Po këtë zbukurim e keni tradit familjara, po vetë nga dëshira, nga dashuria për qiftelin, keni fillu edhe me zbukuru? Tash, ta punojsh një punë me andje, du të dash mas pari, kështu që... Unë po thom që të flasim për vegla, tash, aj që nuk e don vegla, në shpirtin nuk mund të ta punoj, ma mërmendja, ashtu dhe shofën. Kështu që përsa i përket stilizimit, ta që mos e zbukurimin, ajo është nga vetë dëshira të cilës të mërë me e që të delë dhe me bukrë dhe me hishë dhe të batë dhe me fortë atër kur është dhe stilizume. Po, veglat që i punoni, keni të rëshëgu? Mjeshtrinë e kemë të rëshëgu në prej babgjyshit. Sepse unë jam një fshatit malor, kodrinor, fshatit Svirtës. E kështu që mjeshtrija ka qenë e të rëshëgu me, mirë po, veglat i punoj me shumë andje, se i du spari, du folklorin edhe i punoj vetë nga dëshire tash më është bëndhe një farëforme... E pandashme. Unë e pandashme, është mishru me mu, si të thëmë. E sa ka kërkesa prej të rive për të pasi qifteli, kërkes të tjeshtë me artë të ti për me e ble? Sa është aktual folklorin e shumë të gjithë, për shambull, mirë po, me gjitha te, është një element me cilin përcaktohet një popull. Unë ashtu e shofë. Pra rëndësia me veçan që është të në shqiptarët që historie e kombi tonë është mojtë për me stelet qiftelizës shërkisë dhe të folklorit. Nuk kanë gjithë pak mbra pa folklorit, për nuk do të thotë që është mendojmë të gjithë, shumit që njështë që ka ra folklorit nuk bjenë asë njëherë, asë një popull, asë të në. Mirë po, tash ka fillu gradualisht, dhe ne kushtojmë rëndësivu në flasësi, si përdu, si vejleve, si dhe mos në diasport të shkojnë ma te për vejlat, se ati nështë është interesimi pak maj mangët edhe kështu që atje në zonë dhe nështu si dëvët. Unë ka një herë po mendoj ndryshë, përse në diaspor është përmallimi maj madhë edhe qiftelien e dorën ma shumë, dhe shtatë. Po, shku të shikot është simbolit ata, sidomos në diaspor dojnë, bile për ata unë i punoj edhe shumë herë me Shqiponi dhe të të dhe në ftyrë të në kapak, si që dhe këtu se e dojnë dhe të shofin atë dhe me njerë e din që është simbol, si ta shef Shqiponi, është simbol i joni dhe e morin pa tjetër. A keni vështirë me siguru drunin për qiftelin? Po, druni është i veçantë, druni du tjeti i klasit parë, du tjeti i mirë, i pastërt, i jo, e kështu që janë disa vështërsi, po me gjitha te sigurohet drumi. A keni mendu të apërcilni këtë traditë dhe të brezët e ri në familjen të uaj? Po, këtë veç po thuj se dy djemë të mi tash disa puni më ndihmojnë edhe ta që i kryjnë dhe të gjatë punimit veglave. Punë pak ma të vogla, ma thjeshtë, por me gjitha te janë të kyqën këtë tretin. Faleminderit shumë, ju lumshin duart se vërtet e keni punu bukur dhe mbesi me shpresë se unë prit tash dhe ta porosis një qifteli të kju me një shqiponjë të tilë që ka që bukur e pas keni punua. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe nga ju, në më ondje të punojnë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe nga ju.
Se Lajdin, përveç se na ke sjell sharkia shumë të bukur, edhe të punume bukur, profesionalisht, po edhe të qëndisura bukur, të zbukurueme, ju jeni edhe këngëtar. Që mund të na thoni për këngën? Po, unë me këngë mira qysh prej moshës fëminore, prej klasës 4 fillore, këm fillu të bie qëftelista, kështu që vazhdimisht ke marrë pjesë edhe në festivale, edhe në koncertet ndryshme, e kështu që jenë pandashëm edhe me këngën edhe me veglën i lidhen shumë moshtë. A ndikon kjo që ju për veti me punu një gjifteli ose një sharki më të bukur se sa që e qitni në treng? Po shikosh kur të... Që ti ngon më mirë që... Vegna është diçka, është i ka disa veqori. Ndashta bashkë atëherë kur ti mundosh ta bësh një gjatë ashtu të mirë, a nuk del ashtu si duhet. Po me gjitha te, kuptohet, njeri për veti diçka... Me cilin këngë do të paraqiteni sot në misionin tonë? Sonde dhe të paracitimi bashkë me kolegun Halim Gërbavci me këngën Mos Shqipri, Mos Thuj Marova. Pas keni zgjedhur një këngë shumë të bukur, atëherë të urojmë suksese. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen në emisionin Rënje Tona. Me kënaqësi do të ndigjojmë këngën Mos Shqipni, Mos Thuj Marova. Faleminderit nga ju.